Vepra të lirët e shkrimtares Lea Ypi është fituese e çmimit Lumos Këndo për vitin 2021, si libri më i mirë studimor publicistik i dhënë nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit. Motivacionet e këtij çmimi ishin shpreha e një realiteti të pandryshueshëm, artistik e filozofik të konceptit të lirisë në kohën e diktaturës komuniste dhe ardhjes së demokracisë në Shqipëri. Juria ka pasur në fokus të vlerësimit vetëm librin, për pjekjen njerëzore për të mos e humbur kur lirin e brendshme, apo për të mbjetuar e bërë përpara në çdo sistem apo rrethan. Përfundimisht, vlerësimi i jurisë është shënuar në motivacionin e çmimit Lumos Këndo për veprën të lirë, vepër që na nderon edhe në botë tek është përkthyer në mëse 15 gjuhë. Përmes këtij libri autobiografik, autoria sjell ndryshimin e jetës së një vajze të vogël nga fillimi i viteve 1980 e deri në vitet 1997, e cila përballet me tranzicionin politik të një shoqërie dhe shteti si Shqipëria dhe përpjekjet e saj drejt lirisë në postkomunizëm. Libri ka ardhur në Shqipëri jo pa hezitim nga ana ime dhe është pritur jo pa polemika nga publiku shqiptar. Në fakt, publiku shqiptar ka qenë i vetmi publik që ka pritur ato me më shumë polemika se sa shprehje lavdërimi apo të tjerë. Dhe ndonjëherë, përpara se të vinte dita që do të merra këtë çmim, kur ngushëlloja veten e ngushëlloja me një shprehje të Ungjillit të vjetër që thotë nemo profeta in patria, pra nuk ka profet në vendin e tij. Krahas saj, kandidat për çmim ishin dhe autorët si Fatos Lubonja me librin Jetë Burgu, Rubens Shima me posteri shqiptar, Fatmir Toçi me Arbëreshët dhe Kujtim Shala me librin Zbulimi i Zef Plumbit.